Rritja ekonomike e Shqipërisë pritet të qëndrojë në 3.3% e nxitur nga konsumi privat, turizmi dhe ndërtimi. Në raportin e fundit të rregullit ekonomik të Ballkanit Perendimor I publikuar nga Banka Boterore, thuhet se për vitin 2025 kjo rritje parashikohet të përshpejtohet mesatarisht në 3.4%. Në raport po ashtu theksohet se varfëria në vend është ulur për shkak të rritjes së të ardhurave nga punësimi, veçanërisht në sektorin privat, në të cilin pagat u rritën mesatarisht me 12.7%. Një tjetër faktor që sipas ekspertëve ka ndikuar në rritjen ekonomike të vendit tonë është edhe zbutja graduale e inflacionit dhe rritja prej 8% nga viti në vit I të ardhurave buxhetore. Ndër të tjera edhe Banka Botërore parashikon një rritje ekonomike kolektive të Shqipërisë, Bosnjës dhe Hercegovinës, Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë deri në 3.7% në vitin 2025 ose thënë ndryshe 0.2% që nga raporti disa muajve më parë. Faktorët e brendshëm vazhdojnë të mbështesin një përshpejtim të moderuar të rritjes në Ballkanin Perëndimor, përveç kësaj në afat të mesëm, rikuperimi gradual I aktivitetit ekonomik në Bashkimin Evropian pritet të luajë një rol vendimtar, duke nxitur eksportet nga rajoni. Pavarësisht perspektivës pozitive, rajoni mbetet I ekspozuar ndaj disa rrisqeve, si rritja e ngadalt globale, një rikthim I inflacionit, pasiguria politike dhe ngjarjet ekstreme të motit. Ndërsa drejtuesja e Bankës Botërore për rajonin Dziau Dzinju këshillon vendet e Ballkanit Perëndimor për shtimin e tregtisë rajonale si një mekanizëm që do t'i çojë këto vende drejt rritjes ekonomike. Integrimi ekonomik është një shtytës kryesor I rritjes për ekonomitë e vogla si ato në Ballkanin Perëndimor. Për të nxitur këtë rritje, vendet duhet të rrisin tregtinë rajonale dhe të Bashkimit Evropian të zvogëlojnë kohën e pritjes në kufi dhe të integrojnë sistemet e pagesave. Ndërsa për të avancuar nga mesatarja drejt një statusi më të lartë të ardhurash, është thelbësor për mirësimi I sistemeve arsimore dhe shëndetësore. Në raport po ashtu rekomandohet se edhe një menaxhim më I mirë I emigracionit, duke qenë se pothuajse 1 në 4 persona në Ballkanin Perëndimor aktualisht jeton jashtë vendit të tij, ndikon ndjeshëm në zbutjen e varfërisë për maksimizimin e përfitimeve nga emigracioni. Ekspertët e raportit këshillojnë hartimin e politikave që do të rikthenin emigrantët e kualifikuar në vendet e tyre të origjinës.